Çdo mëngjes çohna me një shpresë të vetme, mos po m'del naj vizë pune për Gjermani. Unë deri sot i kum bo mbi 2000 aplikime, amo së gjithë ma refuzojshin vizën. Kur vike daja prej Gjermanisë, me kerre të mira, me pare, me shumë pare. E unë veç e kqyrsha, e mendojsha vetë me veti. A vjen more ajo ditë edhe unë m'u bo qështu? Po hala jem tu jetu me atë shpresën që ndoshta nesër diçka ndryshon. E çka s'harroj kurrë, është ajo ndjenja si fmi qysh u gëzojsha kur vike daja. Qe, kqyrne edhe vetë. Aq e dhe dy dibra pashmore me kërbache. Daja, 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 Ku e një shkolona të dojës? daja, Ajde mu që mja kalu dojës, shkolona! Mu që mja kalu dojës, mi ka pu doja për puna. Po ku e keni bobin bre? A ja dhjusha bobin ja dhjusha. Se të të ke, në me mu Gjermani. daja. Po të të ke, që rënë tash me kabriolet orë doja. Hajde mu që mja kalu dojës. Vjet, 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 vjet. Gani mu që mja kalu dojës, gani dojës. Daja, daja, Hajde mu që mja kalu, hajde. daja, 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 daja. Hajde. Daja, O, ku e një shkolona të dojës, ku e një. A i një, që shine? Ka i një, që shine? Mirë, Ja ka pu doja dhe për puna. Që aty? Që aty? Faleminderit shumë doj. Ku është mumi? Ku keni? Apo s'ka me thirr? Ha që ka këta. Te, ku je? Që kulan? A të kam bo halosin aty? Po, E, bravo, ko ke bo burr, ko ke rrit. Ku e ki bomin? Ku a bobi? Pun. Pun? Apo po në naj farë shkollone që? Oj, motro, a je kësajde? O, kësajde, kësajde, o, lëmutra, kush më ka ardhë. Qysh je? A je mirë? A më i dule. Alloj, ka dalë, qysh je ti, a je mirë? Ko, ko, vllaj, qa bo kështu me ty? Mërzia pak të laushe që është. Ku e lot pas ka thot? Po mirë, mirë, shnash jena mirë. Po ty e më të kanë morë qoqit, kanë martu këtë kësë shkreta, peshe çfarë gjendje këtë të mjerushme. Ku valloj veç hunat pas ka mejt, po hajte në mrena se që erdha. Shejtona, po një këtë. Goto, prit more këtu mas mi. Goto në gepek me këqyr qa na ka pru doja, shpejt, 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 shpejt. E lëmja one. Ku je qeni dojës? Mashallah, sa po ke rritje. Mashallah, Qu bre dil qik Po nena, le të gjone, se ko qenë nga dojës vetë lese, mirë. Ku e mu të qysh po mëni me jetu në këtë vend. Qysh ko ka bo kje shpi, zoti hajre e boft. Allo, e, ma mire me konë qeni i Gjermonit, se qeni me jetë ma të mire konë Gjermani, se njeri në Kosovë e mu të rejnë. Që be mu të, që të pore për vitra, mere blejnë ai harq, ana i sen paguja, ana i rrim se zoti ju një mu, se vallohe, boll stire pasni. Po të kallë të drejt ma shtirë, s'dia qysh mi a bo. Gjermania është e mirë, Gjermani ka pore, është vend i mirë, ka pore, shumë pore ka. Ka biciklat mira, kerre të mira, kur të rrit na kam qef më bo keq si doja me kerre të mirë. Gjermania është si xhenet i vogël, gjithçka ka aty, ka shumë pore, shumë, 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 shumë pore.